naturisht ka qenë një vendim i pritur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse vetëm me prezencën e trupave amerikane ka paqe dhe stabilitet në Kosovë, edhe në tërë Ballkanin përëndimohet naturisht të gjithë trupave të NATO-s. Kështu që ne do jemi shumë të përgjegjshëm si institucione përballë partnerëve tanë ndërkombëtar, në veçantë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe NATO-s, edhe në hapa tjerë të me të tjeshëm që do t'i ndërmarrim. Unë kam besim të plot se administrata Shteteve të Bashkuara të Amerikës të hoqur nga presidenti Trump dhe rolin aktiv, dinamik dhe shumë energjik të ambasadorit Grenell, gjërat do të lëvizin drejt një procesi produktiv dhe efektiv, mund të them, të dialogu dhe të ndonjë marrëveshje eventuale përfundimtar që sjell një johje në reciproke të dy vendeve.